Në Nebi, bashkë me mua sot në studio, Donika Voca Guashi, si dhe Anda Guashi. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Anda, mirë se erdhe, si jemi, disponim? Shumë kam disponim. Jemi rahat këtu në studio e fundjavës? Po. Donika, si janë zakonisht fundjavat për juve? Ne fundjava mundohemi me i kushtu ma shumë rëndësi, për shkak që gjatë javës jemi shumë ngarkum, edhe me andër gjatë javës ma shumë t'i kushtojmë rëndësi kryerjes së tyrave, obligimeve për shkollën, edhe në fundjava mundohemi bashkë krejt familja mu bo, shumicën e rasteve u thojmë, shkojmë për shambull, shkojmë deti, vizitojmë vendet të ndryshme, anda edhe vlaui dhe motra saj vogël kanë qef shumë kafsh, janë t'lidhen shumë me kafsh, edhe për shambull vizitojmë herën e fundit, kemi qenë në kopshin zoologjik në Maqedoninë e Veriut. Vikendet dalim, shëtisim shumë, shkojmë kinema, nga një herë kohëve të fundit, për shkak që edhe motra vogël ka qenë shumë e vogël, sepse kemi shku në kaluar edhe shumë edhe në teatrin e kukullave. Anda vikendeve i kushton shumë rëndësi pasionit saj, vizatimit, ka që shumë me pikturu, paka shumë qështo. Më ndoni me kalu ko me familje në përgjësi, pasi që gjatë javës u besoj që keni angazhime të shumëta, keni një profesion që kërkon ko dhe angazhim. Sa është vështirë me i balansu krejt këto? Është shumë e vështirë, për shkak se profesioni jam edhe i babi të andës, e kemi një profesion të njëjtë, jemi të ditë gazetar edhe na merë shumë kohë, që është që na merë shumë kohë, edhe pasaj kjo koha, të më thonë gjatë gjithë kohës jemi në luftë me kohën. Dhe zakonisht kur theje me njerë, anda shkon më njëzë në shkollë, pasaj pas përfundimi shkollës, këthejet me gjyshin në shtëpim. Gjyshërit i kemi pjesë të pandash me tjetës edhe në ka ndimu shumë në këtë komunikimin, me ndërtu këtë komunikimin edhe këtë mirëbesimin edhe me thmit edhe në familjen mes. Pasaj anda shumicën e kohës kur theje për shkollës, që ndronë disa orë me gjyshërit aty në shtëpim. Meret me detyrat e shtëpis deri sa nana dhe babit këthejen për i punës. Masajnë mbramje e kemi një kod veçan që i kushtojmë njëra tjetërës, ulemi bashk, i diskutojmë gjitha problemet, ato që ka ka ndonë në shkoll, diskutojmë për detyrat, edhe pse anda tash është shumë e pambarën në detyrat e veta, po me gjithat gjithmon kujdesemi me shiku nëse anda i ka përfundu të gjitha obligimet e saj. Masajnë mbramje, për kundër që dita është shumë e rëndë, shumë e angazhume, anda pas kretë kryrës këtune obligimeve, detyrave, i kushton shumë rëndësi piktorimit, ko sajtë veçant, edhe është shumë shpeshe gjithë strukun atyën në rame para gjumit, e mbyllderen e dhomës edhe pikturan gjatë gjithë kohës, ma si vjenë mi të regon pikturat e saj, paka shumë, dhe më thonë, një javë shumë e ngarkume, për ata masanej, vikendet për shumë li kushtojmë ma shumë rëndësi, mbledhemi bashk, uthojmë bashk, vizitojmë vendet ndryshme bashk, paka shumë gjithë. I pëlqen një uthimet në përgjithësi si familje, o enda dëritar që li ka qenë vendit që t'ka pëlqyrë mësë shumë të, që kështë dash me shku prap? Mësë shumë të më ka pëlqyrë kur kemi shku mi vizitu kafsh, se ka pas shumë kafsh që unë që këmë bëha kur jetë me sylt. Po kafshet shtëpjake, i donë ke ndo një herë kërkesa për prenderet me marë ndo një kafsh shtëpjake? Po, shpesh. Kila kafsh pëlqen më shumë? Mësë shumë të Maca të pëlqenë. Po. Po pikturën, kur e ki vrejtë talentin për pikturë? Kur ke fillu me pikturu para se me marrë me pikturë? Je marrë edhe me balet edhe me formatet tjera të artit? Apo jo, je futur në këtë botën e artit që është shumë e vogël? Ja ka njësë fillimisht, unë e këmë vrejtë se e këmë vrejtë artin kër jam ka në qërdhe. Se mësusja gjimun, mësusja një ditë në ka thonë për të vizatuar familjen e mund ka interesua shumë që qa shumë e shpenzesh a kohën, dhe njësa fëmit u kënaqin dhe e kam përfundu vizatimin, une u fokusohesha në vizatim për të ndoke i bukur. Po raporti me motrën, vëllaun, kujdesesh për ta? Po, shumë. I dënë shumë, edhe gjatë fundjavës mundosh me kalu ko me ta? Po. Po me gjyshen, pasi që e përmendi edhe nëna që ke një raport të shkëllqyëshëm, kalon shumë ko me ta? Po, shumë ko. Kalon i ko të mirë? Përmeni anda që ka fillu qysh në kopsht me umarë me vizatim, po parasaj është marë edhe me balet. Po, parasaj me fillu klasën e parë, pasi që anda ka qenë edhe thëmija i parë i familjes, edhe do shta kur është thëmija i parë e gjithë vëmendja është të ajë thëmi. Edhe dhe më thonë, patëm vendos me angazhu në disa aktivitetet të ndryshme, në mesin e tjune ka qenë edhe baleti, ka qenë diku 3 vjetë nëse nuk gaboj, ka shku në balet anda, edhe ka marrë pjesë në disa shfaqet të ndryshme, masane i nisi klasa e parë, masane i ra pandemija, edhe na u desh kështu paprit mas me ndërprej pjesën e baletit, para një diri, para një viti, anda ka qenë gjithashtu edhe në shkollë të muzikës, i ka ra pianës një kohë, disa muaj,
edhe tash po mirët me piktur. E gjithë pasionin tash, a? Po, po. Ta me vetë dëshirë, me vetë dëshirë, dhe më thonë krejt, me vetë dëshirë. E ka edhe një vajzë të halës, edhe të dyat janë shumë talentume, të dyat ashtu gjithmonë bashkohen, edhe kur i shohim të lujt bashkë, dhe më thonë gjithmonë janë duke pikturu. Më thonë pjesën matë malët kohës e kalojnë të dyat bashkë duke pikturu. E ke vrejt edhe të me fillim talentin Andës që e ka për pikturën, përgjithsi edhe për artin, baletin, muzika, këto krejt janë pjesë të artit? Po, për pikturën e kom vrejt qysh në klasë parë, përshkak se kur e krasojsh atasht edhe me vizatimet edhe të thmive tjerë, për rreth Anda dhe më thone ka pas një mënyrë matë veçan të pikturimit edhe të mënyrë se si e bëjke hjezimin e personajeve të figurave caj, edhe pasaj kjo veç ka vazhdu tankon, më thonë dhoma Andës është e mbushën, këtë muret janë të mbushëna me vizatime dhe me piktura cajna, këtu e në vishtë në disa prej vizatimeve, shumë të vogla që i kena pru këtu në studje, përshkak se këtë dhoma Andës është me piktura të ndryshme, gjatë gjithë kohës. E ke ndo një pak më përzemër, ndo një piktur që e ke në dhomë? Jo. Gjitha e ke... Kjo është ndoshta njëra prej matë veçantave, përshkak se e mbanë gjithë kohës në muri, edhe sot e kemi vendosë me e marë prej murit edhe me e sjellë këtu studio. E ke largu prej dhomës, po do e kthesh prapa, po jo. Sot vetëm e na e zbukuru studion me këto vizatime tua të mrekullueshme. Po të kujtohet përveç se, kur ke qenë në kopshë të kanë kërku me vizatu familjen, ku pasaj të vetë se ke fillu me o marë me këtë pjesë të artit, pasaj të kujtohet a e vizatime ytë i parë ndoshta pasaj pjesë? Më shumë shumë të për më kujtohet se unë gjemë në vizatesha vetën me një fustan të kuqe, se atërë në gjyra kuqe i shka me preferua. Edhe babim e të kaltërt, vëlla unë duke veshur gjerbërt edhe mamin pambe. Të të kjo ka qenë një ndër vizatime tua të para. Dunika, sa me ndonë që është rëndësishme kur një prind e shenja talent të këfëmijet e tëre dhe mundohet që t'ja kultivoj, t'indimoj, të zhvillohet në atë aspekt dhe në përgjithsi që fëmijet e tëre të miren me aktivitete dhe jashtë shkollore. Është shumë rëndësishme, edhe është shumë rëndësishme me ndoj që prindrit ditëve sotme nuk imponojnë. Do thot, elojnë fëmijet e tëre në vetë e kemi liu andën me zhvillu. Një kohë kemi insistu për shambull në balet, edhe gjithashtu edhe të pjesa muzikës, po me gjithat me kalimin e kohës e kemi pa që pikturimin e ka pasion, kështu që është shumë rëndësishme me mbështet në rrugën e saj, në pasionin e saj dhe mos me i imponu rëthanat të tjera, po me gjithat, s'po dit, anda ka me vendosë gjatë rukëtimit saj, e rëndësishme për neve është në fillim par shkolla, angazhimi saj në shkollë edhe angazhimi në shkollë gjatë gjithë kohës e ka prioritet sajnë. Që kam pëlqen të anda është që kur i vendos prioritetet e veta, nuk zbrapset letë, edhe du më thonë nuk zbrapset deri në arritjen e qëllimit, edhe është që për kunder pengesave, zhurmave të ndoja, në shpe që shkaktuan ndonjëherë, edhe angazhimeve të ndoja, tonat, sajnat, për shambull aja gjithë mund gjenë ko për pjesën e pikturës, për shambull është edhe kur u thojmë gjatë gjithë kohës, kur kthehem rapa në vetur, atje dy gjveshjet janë duke bozhurëm edhe anda me një qësh atje duke vizatu, du më thonë, qantën e pikturës, ngjyrat edhe fletat e bardha, vizatimin e ka gjithë mund me veti nga do që shkojmë. Dhe, dhe më thonë, insistimi e andës, më pëlqenë që kjo insistimi e andës që gjatë gjithë kohës në ata që a i pëlqenë nuk zbrapset edhe vazhdan rrugën e saj. Edhe gjithashtu në anën tjetër nuk e kalon as pak shkollën mrapa, vazhdan me qenë nxënësja ma e mirë që neve në ka bo mundi shumë mirë me këtë pjesën që nuk kam betë mrapa me shkollë. Këtu e në matë rëndësishmet për një prendë, po besoj. Përmendi që fëmija i parë, gëzimi i parë, si thonë kështo, zakonisht kanë më shumë vëmendje, kërkojnë më shumë për kushtem, po anda si fëmi, si ka qenë? Anda, fëmija i parë gjithmonë është sfida ma e madhe për gjithë përindërit, përshka kësë është përvoja e parë, po me gjithat anda neve nga ka bu shumë të letë se prej fillimit ka qenë shumë fëmi i mbarë. Në është ta masani edhe përshkak se dhe këtë familja ka qenë aty, në ka ndimu gjyshëri shumë në ndërtimin e këti mirëvesimit me zvete, edhe qëka është më e rëndësishmja që ditë dhe sot më shumë e rëndësi me ndërtu këtë komunikimin për ndër fëmija dhe fëmija, me pas të rëndësishmë, me pas të rëndësishmë që do më thonë për shdo problem, për shdo nga tres, për shdo qështje ose pak nësi që e ka, duhet me di që prindi,
edhe pasaj më si mëdhënësi është i dytë në shkollë, i cili duhet me adresu problemin. Edhe për neve ka qenë kjo e rëndësishme, ndërtimi këtij komunikimi, sidomos në kohët e sotme kur fëmijët domethënë nuk e kanë vetëm informatën, nuk e marrin informatën e parë vetëm prej prindërve, prej mësim dhënësve, pastaj është interneti edhe marrja deri te informatat, edhe sidomos edhe aty në gabim është shumë më lehtë se sa në kalumën, edhe ne kemi punuar shumë në këtë ndërtimin, komunikimin e ndërtimit, edhe mendoj se me anën jemi shumë mirë në këtë pjesën e komunikimit, edhe gjithmonë e thashë edhe më herët, çdo ditë mas shkollës, mas punës, më thonë, ne i kemi minimum 15 minuta kur ulim edhe flasim për gjithë ditën, gjithë në ka shku ditat e dyjave, i diskutojmë problemet edhe anda shumë e hapun edhe din që gjithmonë adresimi gjitha problemeve, pak nëcive të saj, padrejtësive që aja mendon që ndodhe ndiku në shkollës, në ambjente të tjera, edhe që gjithmonë do të me adresu mas parit e ne i diskutojmë bashkë ato edhe mas a ne e gjejmë zgjidhjen. Kur jemi edhe tek shkolla, pa dyshim që është shumë e rëndësishme dhe ai trekëndshi prind nxënës edhe mësues. Sa mendoni që funksionon mirë sot ky trekëndësh? Adresimi problemeve prej mësuesve tek prindërit, sa ka komunikim të mirë fillt edhe mes tyre? Aktualisht anda në shkollën ku është tani, për neve ne kemi qenë shumë të kënaqur. Edhe adresimi sepse komunikimi me mësimdhënësin ne kemi gjatë gjithë kohës, nuk na mungon komunikimi. Shumë i mirë, komunikimi ka qenë i mirë. Anda ka qenë edhe në shkollë publike, atje në murin zënësve ka qenë më i madhë në klasë. Andaj edhe kemi vendosë pasaj me kalu në një shkollë tjetër, ku numrit ashtë në zënësve është më i vogël, mësimdhënësve të cilët japin se më andës është më i kombinuar, me gjithat kujdesari klasës është ai që mban komunikimin edhe që është kryesori dhe për shkak që ka edhe numrin më të vogël të nxënësve, atëherë ka shumë atlet edhe komunikimin me prindër, edhe adresimin e të gjitha çështjeve, problemeve, edhe në mësimdhënie edhe të tjera, kështu që me këtë pjesën e komunikimit mësimdhënës, prindër edhe këtë trekëndshë nxënës, aktualisht jemi shumë mirë, nuk kemi probleme. Anda, po ti si po e shet atë shkollën, ke pas një ndryshim? Tani në shkollë janë ambientu, lëndët e tua të preferuara? Lëndët e mija më të preferuar janë shkenca, gjua shqipja dhe arte. Arte pa dyshim. Po në shkollë ke fillu me imbush ato muret, koridoret e shkollës me pikturat e tua? Jo, po më ka thënë një ditë mësuesi se do të vetë një mësuese që ajo e ka një koridor e bëtë me mbush me vizatime. Me mbush me piktura të andës, gjitha, apo jo. Po përveç pikturës në kohë tjerë tjetër, që fa preferojnë me bo? Të ledzaj, më së shumë të. Të ledzan? Një ndër libra që të ka pëlqy më së shumë të deri tash, kujtohet? Një nga libra që më së shumë të më ka pëlqyuar, janë rreth botës në 88 dhe një libër komik që është Demon Slayer. Kur jemi tek librat, e dim që në shkollë, tash e sa vite më, jepen gjithmonë si në formë detyre, lektyra të ndryshme që ndoshta nuk ndryshojnë ndër vite, janë të njëjta tash e sa vite. Sa mendoni që është e zhvilluar sa kultura e leximit në përgjithësi tek fëmijët dhe tek ne si shoqëri? Te anda edhe këtë pjesën përveç artit e ka pasion edhe leximin. Këtë për shkak se normal ka ardhur edhe prej familjes, për shkak se e kemi imponuar, gjyshi gjithashtu është shumë i rreth ka kjo pjesa e leximit edhe gjithmonë i ka kushtuar vëmendje pjesës së leximit. Kur kemi qenë në shkollë publike ka qenë gjithmonë këto lektyra që kanë qenë edhe në të kaluam, por tash anda me kalimin e kohës ka nisë me lexuar edhe prej vetë dëshirës. Edhe lexon shumë anglisht, për shembull e ka këtë pjesën e këtyre librave, seriave të librave të Demon Slayer që janë anglisht. Gati është në përfundim, dikun rreth 7 libra i ka lexuar deri më tani. Në shkollë gjithashtu e kanë pjesën e ndar ku lexojnë edhe i kushtohet rëndësi pjesës së leximit, pra është pjesë e edukimit gjatë gjithë kohës ku i kushtohet rëndësi dhe atje mund të marrë gjithashtu lektyra të tjera. Po për andën kjo nuk ka qenë hiç pjesë e vështirë sepse ka vite që anda i kushton shumë edhe kësaj pjese, lexon shumë, për shembull brenda një javë në fundjavë kur flasim për çka është bërë kur e përmbledhim krejt javën, anda shumë shpes na thot, këtë javë kam lexuar 3 libra, për shembull vetëm në shkollë, plus çka është u lexuar pasaj edhe në fundjavë, dikon e fundjavën nga njëra përmbledhem me 4 libra të lexuar prej andës. I preferon pasaj edhe ndonjë shoqe apo shoku që ndoshta nuk e ka edhe shumë qef leximin, i preferon ndonjëherë ndonjë libër me lexu? Më shumë të jo, po
Po ty të pëlqen me lexu në përgjithësi? Po, me një shoqe të lasës, për shkakun tash e kanë dhënë këtë librin e fundit rreth 80 ditë rreth botës, apo jo? Sepse kanë pas edhe kanë pas më e bëu edhe një farë lloj shpjegimi të këtij libri për mësuesën, edhe kanë dhënë bashkë, e kanë lexuar bashkë, edhe andaj kanë ndihmuar shoqes sepse ajo është nuk është shqiptare, është nacionalitet tjetër, edhe andaj kanë ndihmuar shumë derisa e kanë përfunduar këtë pjesën e shkrimit dhe referatit atje. Kur jemi tek gjuhët, përveç gjuhës angleze që po besoj që edhe në mënyrë shumë të mirë, ka edhe ndonjë gjuhë tjetër që dëshiron me mësu në të ardhmen? Më së shumti, unë tashmë po besoj se po kam qef me mësu gjuhën japonisht. Gjuhën japoneze, ke fillu me shiku ndonjëherë ndonjë film të animuar ose diçka të tillë që janë ato gjuhë apo ende? Po, unë shumë qyri asi far filmash që janë nga Japonia, kështë. Cili është personazhi ti preferuar prej këtyre filmave të animuar? E ke ndonjë më përqef? Unë shumë personazhet e du, po më së shumti njëra nga ato personazhet. Në vizatime. Në shumë atë regu? Që? Po e shumë bashkë, se cilë është? Apo e mërë me atë regu dhe kamerës, e shumë këtë piktur të mrekulueshme? Cilën e mbanë anda gjithmonë në dhomë, apo jo, po sot e ka pru në studion tonë, me në zbukuru studion e fundjavës bashkë. Të janë dy personajët kërësura, po amë të libret të Dimas Lejer. Kur jemi të e këfilmat, ke ndo një film tjetër të preferuar, qoftë të animuar, apo ndo një film tjetër që të pëlqen? Të pëlqen me një shëku filmat? Po, filmat më së shumë të ju më pëlqen, po më preferu më s'kam. Po, në përgjësi, teknologjia ta shetim që është pjesë gjithë shoqërisë tonë, anda, po besoj që ndoshta ndonjëherë nuk pas ka dhe shumë kohë me përdorë këtë teknologjin, pasi që e angazhuar në shumë fusha, me aktivitetet të shumëta, po si po e shenjë këtë pjesën e teknologjis tek fëmijet në përgjësi, edhe tek ne të rriturit kretë? Po, është shumë shesuse, përshkak që tash mungesa e madhe të çështja me mungesës së madhe të këtij komunikimit edhe që prindërit kalojnë një kohë jo shumë të madhe me prindërit siç ka qenë në kalumën tash e bën shumë atlet ko çështjen që fëmijët me uqas në internet ne jemi kujdese dhe mundohemi gjatë gjithë kohës që të paktën kur të kenë në çështje në internet të kenë informatat e duhura edhe të mos kenë ato informata të cilat nuk janë për fëmijë, për shembull, ndonjë teknologjinë ose shfrytëzon për të shikuar një film të animuar, ose shikon për gjet ndoshta ndonjë libër i cili për shembull këtyre serive të Demon Slayer kur do të dalë, ose shumë shpesh e gjen dhomë duke shikuar në YouTube teknika të vizatimit, teknika më të avancuara të vizatimit të piktorëve të ndryshëm për shembull ose mënyra se si duhet të bëhet një leporosh me hjezem ose cilat ngjyra duhet përdoren. Pra mundohemi me përdor teknologjinë për të mirë edhe mundohemi me përdor në mënyrë të kontrolluar. Edhe në mënyrë të kontrollume. Do një ka si pas teje, kur është një nën e sukseshme? Si mundesh me e cilësu atë pjesë, kur ishe fëmijet e tyre të lumëtur, duke avancu, një të nko puna në anën tjetër? Po, po mendoj që suksesi më i madhë për një nën është kur e shef mine vetë aty ku ka qenë qëllimi me arritë, pra në majat, edhe po besoj aktualisht ne jemi shumë qetë, jemi shumë mirë kur fëmijët janë duke vazhduar shkollimin e tyre, po besoj që duke pa ëndër këtë që i ka vendosur prioritetet e veta, i ka caktuar prioritetet e veta, edhe po vazhdon shkollimi i saj, po vazhdon shumë pa probleme, do të thonë shkollimi i saj është pa probleme, pasion e ka pikturën, ne veç do të vazhdojmë ta mbështesim edhe po mendoj që suksesi më i madh për një prind fillim është suksesi të mizë vetë, edhe pasaj vinë këto karjera edhe të tjera. Pra familja, po mundohemi që familjen me e pas prioritet edhe mbështetjen me e vendos të thmit edhe të suksesi edhe të shkollimit të re. Po shpresojmë që edhe anda gjithmonë do të kesh shumë suksese, po pasionin e pikturimit do të shëndrosh në profesion, apo ke për të ardhmen edhe ndo një plan tjetër për studime ose diçka? Është herët, po ka diçka që ke më përqefe? Mëse shumë të, une përmendoj se kur të dëritna do të më bëna piktore. Kur kam qenë një vogër, e kom pas një dëshirë më bëhë, një mësu se balerina, për mi mësu balerinat e vergjër, ose një model. Prap jemi në atë botën e artit, që gjithare më shumë përshkan duke u zhvillu, po kemi ndu me bëndë një ekspozit të pikturave së shpejti? Jo. Kure me ndonë ekspozitën të ndë të pare dhe qka kishe pikturu? E keme ndu ndo njëherë? Unë më së shumë të kisha pikturu që më përqemi
më shumë, si janë ljullët, dhe një fushëm të madhe me një qenë të vrapum. Dim që zakonisht fëmijët mësojnë nga prindërit, i kanë modela ta, i shohin se si rriten, po besoj që edhe Donika ka mësu diçka prej ëndës për këto vite. Çka të ka mësu ënda deri sot? Çka më ka mësu ënda? Më ka mësu që prindrimi nuk është i lehtë, prindrimi është shumë i vështirë edhe kjo kombinimi i punës, i orareve, të gjata të punës, edhe pasaj përkushtimi për përkushtimi ndaj fëmijëve, më ka mësu që vetëm me përkushtim edhe me mos zbrapsje në arritjen e atyre qëllimeve mund të arrijet suksesi. Kështu që kjo ka qenë ashta prej mësimeve të para që e ka marrë prej ëndës, për shkak se edhe ënda, edhe pasaj ënda që na ka mësuar një tjetër është që e ngri shumë zonën ndaj padrejtësive. Është domethënë shumë fëmijë që nuk i duron padrejtësitë. Edhe i adreson shumë edhe kur ka pakënaqësi, kur shën nga tresa, të vogla, i adreson edhe dëshiron me gjithë zgjidhje të këtyre çështjeve. Përmendet që komunikimi është një ndër rolet kyçe, sidomos tek raporti prind-fëmijë, po sa është vështirë me ndërtu këtë raport? Është i vështirë, edhe në varet edhe prej natyrës së fëmijëve. Shkak se unë tash ënda është mjaj i parë, i kam edhe dy të vegjël të tjerë, po megjithatë, domethënë duhet strategji të ndryshme të komunikimit. Me ëndën, komunikimi ka qenë ky ndërtimi i komunikimit ka qenë edhe i mirëbesimit ka qenë shumë i lehtë, për shkak se ënda si fëmijë ka qenë shumë i qetë. Gjithmonë edhe ndoshta pse është vajzë, edhe pse ka qenë fëmija i parë familje, mendoj që është rrit shumë më shpejt, edhe është pjekë shumë, është më e pjekur sesa për moshën e vet që e ka. Ndërkohë, edhe me vllahun e kemi është pak më energjik, edhe lyp kështu një mundim pak më të madh deri sa të arrijet me u vendos komunikimi me të, deri sa të bindesh që kjo është e mirë, kjo është e keqe, edhe me e bindje edhe për gjëra të tjera shumë më të vogla, me anë për shembull ka qenë shumë më i lehtë, kështu që mendoj ky ndërtimi i komunikimit varet edhe prej natyrës së fëmisë, edhe varet prej mënyrës se si prindërit vendosen me qasë fëmisë, varet shumë prej durimit që e kemi, edhe normal edhe koha është më e rëndësishme, pra ditët e sot me prindërit e sotit mendoj që çështën më të rëndësishme kanë këtë luftën me kohën. Sa më shumë kohë që i kushtojmë fëmijës, fëmia do të thonë është shumë më e lehtë me e çuna atë rrugën që e ka synim fëmia dhe që prindërit ja kanë vuajtur synim. Fëmijës që shë prindërit e sot me mendoj që luftën më të madhe kanë me kohën, edhe me teknologjinë. Kjo edhe kjo pjesa e dytë me teknologjinë, edhe mënyra se si i qasemi edhe aktiviteteve edhe sa i kushtojmë rëndësi edhe kësaj pjese të aktiviteteve të tjera është shumë rëndësishme që me imbajt sa ma larkë teknologjisë edhe me imbajt sa ma afer nëse mund temi aty në pasioneve që këta dojmë i gjillu, për shkak se mendoj që teknologjia e mbytë këtë pasionin e tyre sepse informatën e marrin të gashme edhe masanej nuk munden me e zhvillu të utje. Po gjallje dhe vajzë edhe pse janë në mosh më të vogël, po vrejet prej tash ndo një interesim në këtë fushën e artit, qoftë për muzikë, qoftë për pikturë, diçka? Të gjalli ende nuk e di, nuk e kemi pa, është në klasën e parë, po mundohemi me i kushtu shumë rëndësi pjesës së mësimit. Dhe vajza vogël, më duket që anda ka nisë më ia imponu këtë pjesën e vizatimit, për shkak se shumë shpesh kur anda është duke pikturu diçka, unë e shohim edhe atë vogël aty afër andës, duke munduar edhe ajo të përsëritë si anda. Anda e ka mbajtur shumë afër motrën e vogël, e ka shumë kështu për zemër, e mban shumë afër dhe po mendoj që anda ka nisë më ia imponu edhe ndoshta më ia ndërtu këtë pasionin për pikturën tash. Janë ende të vegjël, do shohim, ndoshta edhe ky pasion i andës ka më mbet vetëm pasion dhe në të ardhmen ka me pas ketë një tjetër profesion, por na kena me mbështet që farë dëshë zhjetë anda rrugtimin e saj. Anda në të njëjtën kohë, qenë ka dhe një shemull shumë i mirë edhe për motrën e vllahun e vogël. Po i falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Fundjavë, anda të uroj shumë e shumë suksese, do shihemi prap, për shpresoj që së shpejti do të vijë një ekspozitë e jote, ati shohim krejt të piktura të bukura të vendosura në murjate. Faleminderit shumë, kënaqësi. Faleminderit shumë adhiu për ftesën. Të dashur shikues, pas kësaj bisede shumë të këndshme në studio, është koha për rubrikën